Rastësisht, Galeria 70 e Artit Bashkëkohor ka zgjedhur që sezonin e vjeshtës të hap pikërisht në natën e hënës së plot. Hapësira e saj nga kjo natë deri në fund të muajit tetor do të kthehet për ardhshësit në pafundësi imagjinate të shkëlqimit të hënës, të sjell nga duart e piktorit të famshëm Joni Kraja. Moonlight është vepra e fundit e autorit e sjell në Galerinë 70 të Artit Kontemporan. Në pikturat e Jon Krajës, hëna vjen herë errët në kaltërsinë e gjithësisë e herë me shkëlqimin e saj magjik. E midis të dukshmes dhe të padukshmes hyn imagjinata. Imazhe, simbole, ëndra që ngrihen prej thellësisë e projektohen në këtë rrafsh, plan Atelajo, sikurse i përshkruan Ardian Lama. Vet Jon Kraja thot se piktura e tij është një ngarkesë emocionale që derdhet mbi kanavac, një drithërim e ngrirë në kohë, një jetë e ngarkuar mes kuptimit dhe moskuptimit të saj, dhe ajo që e befason është pavetdia. Moonlight do të qëndrojë në Galerinë 70 deri më 28 tetor. Të gjithë ardhshësit moderne bashkëkohor mund ta zbulojnë dhe shijojnë këtë art në qendër të kryeqytetit te Galeria 70. E hapur në muajin mars të këtij viti në Galerinë 70 ekspozohen vepra me tematika të caktuara të artit modern e bashkëkohor. Kushdo mund t'i shijojë ato në qetësi në këtë galeri në qendër të Tiranës, e cila qëndron e hapur çdo ditë të javës.